Gjermania pritet të shkojë në zgjedhje të parakoshme më 23 shkurt pas një marrëveshje të arritur të martë në mëngjes nga fraksionet parlamentare nga socialdemokratët kryesor dhe konservatorët e opozitës. Data duhet të konfirmohet zyrtarisht nga presidenti Frank-Walter Steinmeier, por kjo konsiderohet të jetë një formalitet. Data, sapo të konfirmohet, do të sjellë qartësi pas ditëve të përplasjeve të brendshme dhe spekulimeve pas rënjes së koalicionit qeverisës në vend javën e kaluar. Koalicioni u prish pasi kancelari Olaf Scholz i socialdemokratëve shkërkoi ministrin e tij të financave, Christian Lindner, nga FDP pro-biznesit pas një grindje të gjatë disa mujore mbi mënyrën se si duhet mbushur bushllëku shumë miliarda eurosh në buxhetin kombëtar. Scholz do t'i drejtohet parlamentit të mërkurën, ai pritet të shpasë shpejti datën e votbesimit ndaj qeverisë, të cilën koalicioni i tij pritet ta humbas, duke i hapur rrugën më pas të zgjedhjeve të parakoshme. Votimi mund të mbahet më 18 dhjetor.